Grupe studentesh drejtuan një protestë të hënën në Beograd pas një natë të tensionuar, ku qindra demonstruese u përpoqën të hynin në kuvendin e kryeqytetit dhe u përleshen me forcat e rendit. Policia sërbe tha të hënën se janë arrestuar të paktën 38 persona që morën pjesë në protestën në Sedieles kundër parregullsive gjatë zgjedhjeve të 17 dhjetorit, në të cilat sipas rezultateve paraprake fituese doli Partia Përparimtare Serbe e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Grupi opozitar Serbia kundër dhunës ka organizuar protesta që nga dita e zgjedhjeve, duke thënë se ka pasur mashtrime zgjedhore veçanërisht në kryeqytet dhe kjo është pohuar edhe nga vëzhguesit ndërkombëtar. Disa nga politikanët e opozitës filluan edhe një grevë urie. Të dielën në mbrëmje qindra protestues u përpoqën të hyrin në kuvendin e bashkisë së Beogradit duke thyer dritaret para se policia të ndryhynte me gaz lëtësjellës dhe shkopin gome për të shpërndar. Zyrtari i lartë i policisë Ivica Ivković u tha gazetarëve se të arrestuarit po përballen me akuza për nxitje të ndryshimit të dhunshëm të rendit kushtetues në lidhje me përpjekjen për të mbysur qeverinë dhe për sjellje të dhunshme. Ai shtoi se 8 oficerë të policisë u plagosin, një prej cilëve është në gjendje të rëndë. Me gjykojë ima i oni koji su zdobili teške telesne povrede. Opozita tha se policia rrahu disa mbështetës saj. Të hënën grupe studentesh bllokuan disa rrugë në Beograd duke kërkuar që autoritetet të hapin listat e votuesve pas pretendimeve se shumë njerëz që nuk jetojnë në Beograd kanë votuar atje. Studentët paralajmëruan bllokim të mëtej rrugësh nëse nuk plotësohen kërkesat e tyre. Autoritetet i kanë mohuar pretendimet për parregullsi. Presidenti serb Aleksandar Vučić, i cili të hënën takua me ambasadorin rus në Beograd Aleksandar Bosan Harshenko, i përshkroi protestat të së dielës si një përpjekje për rrëzimin e qeverisë me ndim nga jashtë, por pa dhënë asnjë provë për pretendimet e tilla. Bio sam ja na terasi predsedništva svog radnog mesta. Isha në balkonin e prezidencës mbrëm, aty është zyra ime. Unë nuk u friksova as pak. Nuk kam ikur në asnjë vend të huaj, nuk u fsheha në asnjë nga bunkerët. Unë kur nuk do të fshijem nga njerëzit të dhunshëm. Do të jem gjithmonë pranë popullit ton, do të mbrojmë dhe ruajmë demokracinë. Ne do të mbrojmë dhe ruajmë paqen dhe qëndrueshmërinë në Serbinë tonë. Ambasadori rus u tha mediave të vendit të tij se presidenti Vučić ka prova të pakundërshtueshme se perëndimi po inkurajon protestat e opozitës. Kryeministja serbe Ana Brnabić falënderoi të hënën Rusin që siç tha e kishte informuar që më parë Serbinë për mundësinë e një kryengritjeje. Serbia kërkon zyrtarisht ndarësimin në Bashkimin Evropian por ruan lidhje të ngushta me Moskën dhe ka refuzuar të bashkohet sanksioneve perëndimore ndaj Rusisë për shkak të agresionit të saj në Ukrainë. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi.